Kur ka mbetur edhe një vit nga lojrat olimpike, Parisi është në fazën përfundimtare të një pastrimi historik, i cili së shpeti do të shonotarët dhe zhytësit përsëri në lumin Sen, indaluar prej një shekulli për shkak të ujit të ndotur, noti në qytet është vendosur të jetë një nga trashëgimit kryesore të lojrave fal një projekti rigjenerues prej 1.4 miliard eurosh. Kur njerëzit t'i shohin atletët në Sen pa probleme shëndetësore, edhe ata do të binden që t'i kthehen lumit, tha Pierre Rabadan, zëvendëskryetar i Parisit i ngarkuar me përgatitjet për lojrat olimpike. Sikurse edhe shumë vende të tjera perëndimore, Parisi ka përjetuar degradimin e pastërtisë së ujit, për shkak të derdhjes së ujrave industriale dhe kërkesave sanitare të një popullsie në rritje. Bota ujore, për shkak të ndotjes të normave, në vitet 1960, në lumin e Senës ishin identifikuar vetëm 3 lloje peshqish.